Ndryshimi i shpesh dhe i beft i çmimeve të kompanive celulare që operojnë në vendin tonë është ndryuar në një fenomen. Ndërkaq, njoftimet kundrejt abonentëve nuk shihen si një detyrim ligjor nga këto operatorë, duke shkaktuar edhe pakënaqësi të qytetarët. Jo, s'kam provuar fare. Nga herë nuk janë, se nga herë ja fusin edhe shuku, nuk e di. Unë gjë ofertë që boj, 15.000 lekë boj, s'kam çfarë boj. Po, si duket çmimi? Ja shmojt. Po, ku të gjonë, shumë shpejt i kanë unë, më tepër më marit, sa i marë. Lekët këshu i paguj mikin. Kostët që jemi neve këtë tani moment jam pabavlushme, se pensioni është shumë i ullët. Ekonomia bje virusi po prapë në një ko shumë, këshu që me durim e kemi 10 vjetrit. Dëvështire e në shtrejt, shte me vlenë e lekut, me ditë dhe punës. Po për ju? Unë kam, mbi vitë që kam më aferë, pa shumë shtrejt, dëhesh, më në 3 ditë që dëhesh, 9.100 lekë mujtë. Nuk e përbëllej. Ju lajmëron ju kur bëjnë ndryshime të çmimesh? Jo, nuk ka. Nuk ka lajmërim. I bëjnë si mos jevit vetë. Në përgjithësi, çmimet aplikuare cilësohen të larta, në mënyrë të veçantë nga kategoritë me të ardhurat më të ulta, që janë pensionistët. Kështu, për 2019 është raportuar një rritje tarifave dhe çmimeve të shërbimit nga 50% për paketa ditore në 67% deri në 72% për ato javore. Ndërkohë, abonentët nuk e fshehin pakënaqësinë, duke u shprehur se midis këtyre operatorëve mund të kenë edhe një marrëveshje të fshehtë dhe duke bërë që të mungojë në këtë mënyrë konkurrenca. Rritja e radhës së tarifave të kompanive celulare mund të duket në pamje të parë pandjeshme, por nëse shikojmë numrin e lartë të abonentëve që kanë këta operator, fitimet janë të konsiderueshme, duke bërë që peshorja të mos jetë në ekuilibër, por tanoi nga këto kompani që përpiqet të shtojnë fitimet në kurrizë të abonentëve.